Do diskutojmë sërish për turizmin në vendin tonë. Deri pa komente më parë, ishim duke folur në lidhje me ecurinë deri në këtë periudhë të këtij viti, ku tendenca padyshim është në rritje nga muaj në muaj, por njëkohësisht tendenca në rritje pritet të jetë edhe në pjesën e mbetur të 2024-s. Megjithatë, një sfidë mjaft e rëndësishme është numri, rritja e mtejshme numrit të netqëndrimeve, rritja njëkohësisht edhe cilësi, sepse shumë turistë kanë shfaqur rezerva në këtë aspekt. Ndërkohë, referuar shifrave të publikuara nga Instat, deri në fund të muajit korik, pra deri në fund të 7 mujorit, Shqipërinë e kanë vizituar 6.3 milion të huaj, në rritje vjetre, gjithashtu edhe numri i shqiptarëve që kanë preferuar të kalojnë pushimet jashtë vendit. Ne do të diskutojmë më gjërësisht me ekspertin e turizmit, zotin Ferjol Lozuni. Përshëndetje, mirë se erdhët. Atëherë, si ka qënë 2024-a? Në fillim, kemi folur për pritshmëri për 14 milion hyrje, sepse jo të gjithë janë turist, por për 7 mujorin jemi në 6.3 milion. Kjo punë e shifrave është... Jo të gjithë janë turist. Eshtë në diskutim më vete, sepse edhe ata që ne i kategorizojmë turist, shpesherë, janë një kategori e cila nuk është se janë turistë të mirëfillt, po janë ekskursionist apo vizitor, pra është edhe kjo një çështje. Por ajo që çka është më e rëndësishmja, duke ndikur të njëjtën linjë idesh dhe metodologji matje, mund të themi fare mirë, ashtu siç u theksuat, që jemi në rritje, vazhdojmë të jemi në rritje dhe kjo është një gjë shumë e mirë, sepse fakti që ne vazhdojmë të jemi në rritje tregon që ende nuk e kemi arritur atë pikën e saturimit, pra atë maksimumin ton të mundshëm dhe ende kemi kohë për të përmirësuar. Përse e them këtë, sepse në moment... Përmirësohemi në drejtim të cilësishë të shërbimeve? Në të gjitha, sepse në momentin që arrijet pika e saturimit, aty ti nuk ke më mundësi të përmirësohesh, po je detyruar të shikosh, të orientohesh drejt stabilitetit. Kurse kur je ende në rritje, ti ke mundësi që të përmirësohesh dhe përmirësimi në turizëm është i fokusuar kryesisht tek shërbimi. Sepse nuk mund të bësh asnjë gjë që nuk e ka bërë natyra deri tani. Pra, teknikisht, ti je duke shfrytëzuar natyrën tënde, të vendit tënd, në të gjitha hallkat e veta. Atëherë, ky shfrytëzim duhet të vijë në formën dhe në mënyrën e duhur, duke u stabilizuar mënyra e ofrimit të shërbimeve, që do të thotë në vetvete stabilizimi i krahut të punës. Dhe ky është ajo që ne fatkesisht vazhdojmë të çdojmë, vazhdojmë të kemi problematika. Stabilizimi krahut punës, do të thotë gjeta e punonjësve kudo që ata janë, mjafton të jenë kualifikuar? Kjo është pak e tepër, do të thosha, për tipologjinë e Ballkanit. Përse? Sepse ne nuk mund të marrim punonjës, krah pune, nga vendet vendet lartë të zhvilluar, Filipinet apo vendet të cilat ne mund t'i paguajmë, pra kemi kapacitetin financiar për t'i mbajtur me rroga. Kurse sepse këta vinë me një tjetër kulturë, tjetër tipologji pune, tjetër lloj aktiviteti, ne duhet kemi stabilizim apo stabilitet krahut punës me punonjës vendas apo në rastin më të keq me punonjës rajonal, të cilët njohin kulturën, të cilët njohin sadopak traditën, të cilët ofrojnë shërbimet e tyre duke u bazuar në këto dy të mësipërmet. Dhe në momentin që ne nuk kemi një stabilitet të krahut të punës, i cili do të thotë që ne gjejmë në punë sot vetëm 30% të krahut të punës, i cili ishte edhe vjet në punë, kjo është një problematikë shumë e madhe, sepse ne arrim të trajnojmë gjatë vitit të parë dhe vitin e dytë nuk i kemi më. Ikin në vendet shqinje. Kryesisht ikin largojnë jashtë, por ka dhe nga ata të cilët e shohin vetëm si një trampolin këtë, pra të për të mbledhur disa të ardhura që më pas të largohet ose drejt një industrie tjetër, ose drejt të largohet fare drejt vendeve të bashkimit evropian. Ata që e kanë ndarë mendjen për të punuar në këtë industri, të përmirësohen, të jenë më profesional, mendoni se ka një konkurrencë më tashmë nga vendet e rajonit, sidomos Greqia, për shembull, kudo që të shkosh në Greqi, është e sigurt që gjen shqiptar në shërbime, por edhe pronar. Atyre, unë nuk mund të konsideroj më Greqin që na bën një konkurencë përsa i përket krahut punës, sepse pagat tona në Shqipëri tashmë kanë vajtur paka shumë, pak një industrinë turistike, pak shumë i tjetë në linjë me ato të Greqis, por shpesherë edhe ato të Italisë. Problematika që ndronë tek siguria
që industria turistike në Shqipëri ofron krahu të punës. Pra sa i sigurt është ai personi që punon në turizëm që do të ketë punë, që do të jetë i paguar, që do të jetë i punësuar edhe jashtë sezonit veror kur është kulmi i turistëve në Shqipëri. Dhe kjo mungesa e stabiliteti e bën atë turist, atë punojësin që të jetë i orientuar drejt punës vetëm në një sezon të shkurtër, pra një periudhë 3-4 muajore, 5 maksimum në vet, dhe pastaj të riorientohet drejt industrive të tjera apo të riorientohet drejt vendeve të tjera, siç është Greqia apo siç është Italia, të cilët pavarësisht se puna e tyre atje mund të jetë 7-8 muaj, por të ardhurat e tyre nuk mbyllen. Pra, vazhdojnë që ata të kenë të ardhurat edhe jashtë sezonit të tyre të punës apo fëmijë. Nuk mbyllet në 3 apo 4 muaj. Pikrisht, edhe një person i cili ka një familje për të mbajtur mbrapa, po qoftë edhe vetë për të mbajtur për veten e vet, e ka të vështirë që të gjejë stabilitet në industrinë turistike në Shqipëri. Ka kompani, ka kryesisht njësi akomoduese, pra hotele, të cilat funksionojnë në bregdetin shqiptar edhe jashtë sezonit veror. Por pjesa dërmuese e mbyllen tyre, pjesa më e madhe? Mbyllen. Dhe kjo është një nga problematikat që ne kemi, sepse kemi diskutuar, kemi qenë po bashkë në studio, ku një nga gjërat më të mira që mund të bëj që mund të bëjnë institucionet shtetërore në Shqipëri, se nuk mund të themi që është vetëm një ministri që i kanë dorë janë disa halka, se cilat duhet të bëjnë dakord, është që të siguroj një strategji, qoftë kjo edhe financiare, por edhe në mënyrat të tjera, që të mund të mbajnë apo të udhëzojnë operatorët turistik të ndryshëm, pra që mund të jenë kompanitë autobuzave, transportit apo njësitë akomoduese, që të mbajnë punonjësit e tyre edhe atëhere kur fluksi punës bie. Në mënyrë të tillë, do të ketë një riorientim dhe normalisht nuk do të kenë të ardhurat edhe këto njësitë akomoduese gjatë dimrit një lojë siç i kanë gjatë verës në bregdet, por të paktën do të kenë një aktivitet i cili do të mbajë punonjësit e tyre aktiv, më të përgatitur, sigurisht, dhe gjatë sezonit veror do të rritet cilësia. Kjo është ajo që ne kemi çeduar të paktën në 10 vitet e fundit fatkeqësisht dhe nuk po arrim të mësojmë dot nga gabimet tona. Si sektori privat normalisht edhe industri edhe institucione shtetërore. Mungon mbase edhe koordinimi midis turizmit veror dhe atij dimëror për të mbajtur punonjësit në punë sepse gjatë 4 apo 5 muajve të verës punon bregdet, më pas punon në njësit pritëse në vendet malore. Ne nuk kemi aq shumë njësi akomoduese apo pritëse në male apo në zonat malore, të cilët mund të marrin të gjithë fluksin. Pra, këta janë gjëra që ndodhin në vende të cilat i kanë të barabarta pak a shumë këto dhe kanë mundësi që televizi stafin sa ande këte. Në shumë rast janë edhe të njëjtat kompani që kanë hotele në bregdet, kanë edhe në malë. Ne kemi 2-3 shembuj në Shqipëri, të cilët e lëvizin stafin nga Tirana, drejt bregdetit, dhe pastaj këtejnë mbrapsh në Tiran. Dhe kjo është një nga shembujt më të mirë që kemi. Është e vështirë në Shqipëri që kjo gjë të ndodhi pa ndihmën, pa dorën e shtetit. Prandaj e theksoj edhe një herë që gjëja më e mirë është për të gjendet një strategji që këta punonjës mund të paguajnë edhe jashtë sezonit. Është e vetme mënyrë se si ne mund të arrijmë se po trumbetojmë, e kemi trumbetuar më të madhe turizmin elitar. Në momentin që ti nuk ke krah punë stabil, stabiliteti i cili do t'i ofronte këtij profesionalizmin e dur, atëherë flasim kot për turizëm elitar. Ndërkohë për sa i përket organizimit që ju po flisnit edhe pak më parë. Mendoni se një hallk ku mungon bashkëpunim midis bizneseve mund të jetë edhe organizimi i të gjithë udhëtimit të turistëve nga momenti që ata mbrin në Rinas deri tek hoteli, tek guidat që mund bëhen për gjatë ditëve të qëndrimit dhe kthimi pas, sepse në momentin që një turist mbrin në Rinas, në ditën e vijim pastaj përballet me surprizat shumëta. Atë, normalisht ka dy kategori turistësh. Janë ata që vinë të organizuar, ku agjencia apo operatori turistik i huaj apo shqiptar i cili është marrë me organizimin e tij, i ka siguruar dhe vazhdon të siguroj të gjithë shërbimet bazike të domosdoshme, që do të thotë nga transferta aeroport-hotel, akomodimin në hotel apo dhe ekskursione. Dhe këta nuk e kanë këtë problematikë për cilën ju flisni. Problematika më e madhe që e kemi vënë re shumë edhe si vjet, ku kishim një turizëm masiv individual, është fakti që ai vjen si individ, vjen grupe shoqërore 4-5
10 persona maksimumi, të cilët janë vetë organizuar dhe e mendojnë që Shqipëria është mjaftueshëm e zhvilluar në aspektin turistik, ku ata mund të gjejnë në çdo cep që do të thënë kokën, do të gjejnë alternativat e këtyre të nevojshme. E pikërisht këtu që dojmë. Ne kemi një kryesoren. Në përgrupet në Facebook, të ndryshme që janë për Shqipërinë, një nga kërkesat më të mëdha për informacion është me çfarë mund të udhëtoj unë nga Tirana në Sarandë. Nga Rinasi drejt qyteteve të ndryshme apo nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë drejt Rinasit. Si mund të udhëtoj unë me autobus interurban pra ndër qytetas të linjave nga Durrësi drejt Sarandës, nga Tirana drejt Shkodrës, nga gjë që dikur kur zoti Gonxha ishte drejtor i DPSHTR-s e nisi një projekt shumë të madh që të cilin unë e vlerësoj edhe sot e kësaj dite për rëndësinë që ai kishte, por që shoh që ka ngelur i stopuar dhe jo për fat institucionit si institucion si DPSHTR, por si problematik gjithpërfshirëse, sepse ne na mungojnë stacionet. Ne na mungojnë informacionet në qytet se ku janë këto stacione. Ne vazhdojmë akoma ngrejmë dorën autostradat, autobusave dhe furgonave. Pra, këto janë problematika të cilat ne na duken gjëra normale se ne jemi rritur me to. Jemi mësuar. Por ai turisti i huaj, kur i thuaj që shiko do presësh tek rreth rrotullimi X dhe kur të shohësh autobusin që shkruan përpara me i tabel Tirana apo ku diun destinacionin tënd, do i ngresh dorën, ata habiten, thotë unë nuk po bëj autostop, që do thotë nuk do të thoj falas. Po hip ku do pres biletën? Ku është stacioni? Ku është informacioni? Në çfarë orë vjen? Pra janë problematika të cilat ne e kemi e theksoj edhe një, ne kemi të thjeshtë e kuptojmë se jemi rritur, po ai huaj ka problem. Dhe ky lloj informacioni e bën turistin që vjen i pa organizuar nga agjencitë turistike, po që vjen i vetë organizuar, ta ketë më problem. Dhe arrin pastaj tek shërbimet auxiliare apo shërbimet mbështetëse brenda le themi plazheve ose edhe qyteteve siç janë Berati apo Kruaja, ku ai person apo ata persona janë të akomoduar atje dhe nëse duan të bëjnë një ekskursion diku tjetër, nuk ka organizime. Nuk ka organizime ku këta mund t'i bashkëgjiten. Hoteli nuk bashkëpunon me kompani që hotelet bashkëpunojnë kryesisht vetëm me agjencitë të cilat kanë njerëzit e tyre në hotel. Pra që do thonë për grupet. Hoteli nuk e merr mundimin sepse nuk e ka sigurinë që dy persona që nuk janë pjesë e një grupi të mund të bashkëngjiten atë grupi. Pra ne nuk ende nuk e kemi kulturën apo perceptimin e nevojshëm se si funksionon turizmi. Mjafton të shkojmë në kudun, në zonat më të humbura të Kalkidikis në Greqi apo në kudun, në kudo i gjen. Apo sa don. Në hotel apo në njësinë akomoduese ka flajera apo nga të fletushka, të cilat thonë turet për katë se qarë bëhet, ta kushton, në këto orë vim ju marrim këtu, e kjo gjë mungon tek ne. Ne kemi një nga shprehjet më të bukura që është thënë në një në Shqipëri, kemi një çorganizim shumë të organizuar. Që do të thotë, ne nuk dim, ne i ofrojmë këtë shërbime, kjo është me keqa. Nuk po, serio, por në formën më të tregut mundshme. Por nuk e di as kush se si i ofrojmë ne. Pa, ne i ofrojmë në metodologjin alla shqiptarçe që ajde ta bëjmë këtë gjë, kapim 4, 5, 10 turisti, fusim në autobus dhe lvizim. Pjesa tjetër që mund të jetë interesuar, por si gjen dot. Në lidhje me cilësin apo nivelin e turistit që ne kemi, fillimisht, është e mirë për një ekonomi, për një sektor turizmi që të ofrojë shërbime për gjitha kategoritë e turistit nga i metar dhe të ulta e deri tek ai elitar, pra ti pres të gjithë në bazë të parave që paguajnë. Atë, duam apo s'duam, je detyruar ta presësh atë i cili apo të cilët kanë paguar. Pastaj, nëse ti do të bësh kategorizimin e tipologjisë tënde turistike, atë e bën nëpërmjet shërbimit që automatikisht do të thotë edhe çmimi. Në momentin që ti ofron shërbime të rrëmujshme, atëre edhe kategoria e turistit do të jetë po e njëjta, sepse këto shërbime të rrëmujshme nuk do të thonë patjetër cilësi. Cilësia do të thotë çmimi ulët, çmimi ulët do të thotë turist që ka kërkesë për këtë. Në qoftë se ti je organizuar mjaftueshëm, aty dhe fillon bën kategorizimin, që unë jam mjaftueshëm i organizuar për shërbime turistike dhe dua që ta nis këtë shërbim turistik, në qoftë se gjithë rajoni e ka me
me 30 euro një ekskursion, unë do bëjmë 50. Pse do bëjmë 50? Sepse unë kam potencial që të tërheq pikrisht atë që mund të paguaj 50, pavarësisht se rajoni e ka 30. Për rëndësishme është të ofrosh edhe shërbime pra të çmim. Pikrisht, kjo është kryesorja, sepse gjithkush mund të vinë një herë. Edhe s'kthehet më pas. Dhe pastaj thotë ai mirë që nuk kthehet, po ai të bën ai edhe, bën rolin e barrikadës për të tjerët. Lajmi i keq shpërndahet shumë shpejt sa i mirë. Shko, vjet plasi kjo zhurmë e madhe që ka rënë ratingu i Xamilit. Pikrisht ky ishte një nga problematikat, sepse njerëzit erdhën dhe pretenduan Maldive. Po. Dhe kur e panë që okay, fix Maldive. Nuk është Maldive. Sepse do nuk ke dikë që të të ofrojë shërbimet si në Maldive. Nuk ke staf, nuk ke ambiente, ke një cep të Xamilit i cili duket si në Maldive, realisht është i bukur. Por shërbimi, shezlonet aty, miqë nuk i kishin bërë dykate. Dhe kjo gjë e bëri që të ketë një imazh të keq dhe shumë njerëz të tjerë u bën barrikad për miqt, për të afërmit, për njohjet e tyre, për të ardhur se i thanë shoh, është bukur, pa, më fal, që të të vi porosia në restorant duhet të thrasësh 10 euro çuni. Pra, janë këto problematika të cilat fatkesisht na çojnë po tek një tapik, stafi. Po. Tek burimet njerëzore. Dhe deri në këtë fazë, si e cilësoni zhvillimin e turizmit shqiptar? Jemi në rrugën e durë dhe ç'është më e rëndësishmja? Po mësojmë nga gabimet tona, pra po bëjmë gabime dhe i përmirësojmë pastaj, ose përmirësojmë, apo po mësojmë nga gabimet e fshinjve, apo të atyre që janë me më shumë eksperiencë? Atëre, ne po bëjmë fatkesisht të njëjtat gabime që ka bërë Greqia këtu 30 vjet më përpara, që ka bërë Italia këtu 30 vjet më përpara, apo Spanja, pra vendet pikërisht që kanë të njëjtën tipologji turisti mesdhetar si puna jonë. Ajo që ka ne na karakterizon është që këto vënde kanë mësuar nga njëri tjetri dhe janë munduar të mos i përsërisin nga bimet të njëri tjetri. Ne jemi kokëfort, ne po nuk i bëm nga bimet vetë, ne nuk përsërisim. Mësojmë. Pra, ne po bëjmë të njëtë atë gabime që janë bërë këto 30 vjetë më përpara fatkesisht. Dhe nuk po i bëjmë vetëm si sektor privat, fatkesisht, në momentet saktuara, po i bëjmë si ansambël, që do të thotë bashkë me sektorin privat, po gabojnë edhe institucionet shtetërore. Shpesh institucionet shtetërore po gabojnë edhe nga mos reagimi, po gabojnë edhe nga padituria, pse jo, se nuk ka lindur askush i ditur. Patjetër. Por edhe nga mungesa e interesit të industrisë turistike, sepse ne kemi fatkesisht një tuf me shoqata për industrinë turistike në Shqipëri, të cilat funksionojnë vetëm për interes të drejtuesve tyre dhe jo për interes të industrisë turistike. Dhe ky interes personal shpesh na ka cënuar gjithë industrinë turistike dhe jo vetëm, sepse ne mendojmë deri tek gardhi apo te pragu i derës tonë dhe ky egoizmi që nuk e din nëse na ka karakterizuar dhe më përpara, na ka sjell në pikën ku jemi as majtas, as djathas, as lart, as poshtë. Jemi pra në i plutim, jemi në ajer. Në ajer. Pikrisht, dhe këtu duhet dora e fort e shtetit dhe të verë pikat mbi ashtu si shduhet. Shpesher e kanë tentuar, edhe kryeministri me një fjalim goxha të rënd për një kryeministër, por që i vuri pikat mbi dhe... Drejtuar kryesisht bizneseve. Kryesisht bizneseve në bregdet, që i vuri pikat mbi dhe që u pa një reagim i industrisë turistike që në ato momentet e para. Dhe ky ishte një gjë e mirë dhe thjesht u tregua që kur shteti flet, të tjerët thjesht reagojnë. Por shteti duhet flasi me eksperiencë dhe ekspertizë. Dhe ndoshta kjo është ajo që i çdon shpesh shtetit apo fakti që ne jemi si institucione shtetërore apo si qeveri, jemi të orientuar në të njëjtën kohë në shumë halka, sepse presim edhe integrimin në Bashkimin Evropian, infrastruktura rrugore me investimet e mëdha ka dhe ajo nevojë për njerëzit e durë në momentet e dura dhe duke luftuar në shumë hapësira, në shumë kënde, dikush apo diçka do të çdoj patjetër. Mund të them që në per total jemi në rrugën e duhur, sepse po vazhdojmë, po ecim përpara, ashtu siç e theksuam në fillim që jemi në rritje, por duhet të bëjmë akoma më shumë të gjithë së bashku. Sigurisht. Në mënyrë që të shkojmë në pikën ku nuk do të kemi më nevojë ne të luftojmë për turistin, po turisti do jetë ai që do vi në thojza të luftojë
për të ardhur tek ne dhe për të marrë shërbimet që realisht i takojnë t'i ofrohen në këtë vend i cili nuk i mungon asnjë gjë. Dhe kur e bënin turist që të rikthehet prap, ai është suksesi. Kjo është nga avantazhet më të mëdha që ne sot na mungon fakt. Dhe një pyetje të fundit zoti Ozuni në lidhje me metodologjinë që përdoret për të numëruar turistët. Instat i deklaron të gjitha hyrje. Mos duhet bëjmë një ndarje më të mirë që ta dim sa realisht janë turistë, pastaj e dim edhe sa kanë shpenzuar për frymë, pra edhe statistikat i kemi më të mira, më të shëndoshme. Shpesh herë i kemi rënë në qafë edhe Instatit, përfshirë këtu edhe unë, duke e akuzuar për metodologjinë që përdor, që normalisht kanë gabimet e tyre edhe ata, se njëri pa gabime nuk ka, por do të kemi parasysh një gjë, që Instati thjesht merr informacionin që i transmetohet. Pra, do të aktivizohen shumë halka të ndryshme, që ky informacion të jetë i sakt. Që do të thotë policia kufitare, që do të thotë sistemi doganor, që do të thotë sistemi tatimor. Ne kemi ende një ekonomi shumë gri, që do të thotë ne na mungojnë fiskalizimet, pra nuk faturohen dhe shumë gjëra të tilla të tjera të kësaj kategorie. Në qoftë se duam të bëjmë një gjë nga fillimi, gjithë metodologjia duhet bërë në bashkëpunim me këto institucione dhe me institucione të tjera të cilat duhet të japin informacionin e durin stati. Instati vetëm përpunon. Nuk mund të bëjë asnjë gjë tjetër. Sigurisht. Dhe në duhet momentin, ketë ligjin mbi cilin bazohet. Pikrisht, në momentin që informacioni vjen nga pika kufitare, që ky është një huaj, është turist, për statin është turist. Në qoftë se vjen nga policia kufitare që ky huaj ka ardhur për të parë ndeshjen gjysmore, dy orë, këtën gjysmë dite, apo ka ardhur për qëllime mjekësore, apo këtën, atëre dhe instati mund të filloj të bëjë këtë kategorizim. Dhe në qofë se ka dhe të ardhurat financiare të deklaruar si shduhet nga sistemi fiskal, atëre informacionin e kemi shumë të saktë. Por ecim me në qofë të se, pra, që do thotë, ka punë për të bërë, dhe metodologjia do përmirësuar, por kjo nuk arrihet me interën të lapsit. Do kohën e vetë edhe kjo, do kohën e vetë edhe ne ta kuptojmë të gjithë situatën në cilën gjendemi, që fatkesisht po e shfryzojmë shumë keq dhe shpresoj që të vëmë mend shumë përpara. Të shpresojmë. Zoti Ozuni, faleminderit që ishit në studio. Faleminderit ju për ftesën.